apo bashkohen demokratët pas doreqjes së Lulzim Bashës dhe drejtimit të PD nga Komisioni i Rithemelimit. Deputeti Belind Këlliçi thotë se ky proces ka nisur në bazë mes demokratëve, por ende nuk është 100% i plot. Sipas tij, ky bashkim do të vijë për shkak se ka vullnet të mirë që demokratët të bashkohen kundër Ramës. Sot sigurisht në një pjesë të madhe të degëve të Partisë Demokratike në Gjithëshqipërinë ka një proces shumë të mirë të bashkimit të demokratëve në çdo seksion, në çdo grup seksion, në bazë dhe kudo ku ne kemi struktura tona. Kjo sigurisht nuk do të isha i vërtet nëse do t'ju thoja që është 100% në çdo degë të Partisë Demokratike. Por vullneti për të bashkuar është i qartë, i çdo demokrati në çdo qytet degë të Partisë Demokratike. Antari i Komisionit të Rithemelimit thotë se një pikë përbashkuese për demokratët do të jetë kuvendi i 30 prillit. Ne sot ndodhemi para një situate ku kuvendin kombëtar që kishim të datës 22 mars, për hir të kësaj që ju thoni, e shtym me pothuaj 5 javë gjysmë dhe e kemi çuar në 30 prill pikërisht për t'i dhënë kohë çdo demokrati, çdo funksionari i Partisë Demokratike që të bashkohet. Çdo deputet, çdo funksionar është i ftuar të jetë pjesë e 30 prillit. Nuk ka asnjë individ, asnjë demokrat të përjashtuar nga ky proces. Dhe kushdo që i fryn këtij zjarri, i fryn zjarrit të konfliktit dhe përçarjes dhe i shërben kryekëput Edi Ramës sot. Kushdo që vazhdon mban gjallë përçarjen e Partisë Demokratike, bën takime me agjenda paralele, sot mban gjallë dhe jep oksigjen Edi Ramës. Këlliçi thotë se në kuvendin kombëtar do të përcaktohet edhe mënyra e drejtimit të partisë. Gjykoj që 30 prillit do të sqarojë çdo format të drejtimit të opozitës, qoftë ajo kolegjal që ju propozoni ose mendoni, qoftë normalja, që të ketë një kryetar të zgjedhur apo një kryetare të zgjedhur, por kjo i takon antarësisë Partisë Demokratike, antarëve dhe i takon sigurisht agjendës së kuvendit të datës 30 prill.